Mirë radhëhyrëse që ne të fitonim, por nga një herë si që temi edhe gjithë në herë si që thonë specialistët, ja që kjo është futboli, fati nuk ishte edhe me neve, them që me bindje si që me ne, sepse ne dominuam ndeshjen me rastet që patëm. Kështu që ajo që ne nuk bëm me atët golin e Muçit apo edhe gjujtën pjesën e parë dhe sulmet që bëm në pjesës parë, ishim pak a shumë ma afër portës, ma afër golit. Fati më fund fare nuk ishe me ne që për kundërshtarin, kjo është shikojmë tani që do bëjmë në talë. Shpresoj që në ditën të vazhdim, ne do të kemi edhe lojtarë të tjerë të cilët i kemi marrë dhe shumë shpejt them që do të jenë pranë skuadrës, e skuadrës do jetë edhe më e kompletuar me blerjet që ne kemi deklaruar që do kemi edhe disa blerje.